është ky është realiteti. Tani bëni ta bëni në shtëpi, e bëni. U bën therr. Kërkon ndryshimin e masës së Sipri. Në momentin çohet në arrest shtëpie. Për adresë je. Mund të shkojë selia e partisë së ri atje, nuk është ky problemi, mund të marrë një shtëpi me qira, mund vetë motrat e babait, te nëna, nuk është ky problemi për të zëvendësuar masën e sigurisë. Ose një adresë hotel. Ose revokuar masën. Zoti Meta, kur u arrestua, ka banuar në një shtëpi me qira. 70 metra katror në një zonë të Tiranës. Kaq, kjo ka qenë pasuria. Tani ne duam patjetër t'i veshim gjyqin popullor, sepse ai ka vjedhur atë dhe ka bërë këtë. Unë nuk jam për gjyqje popullore dafina. Unë vi nga një familje që mërbollë mërbër gjyqje popullore, janë shumë i lodhë. Nga ky mentalitet bolshevik, i kësaj masë popullate, që doj të bëj popullin. Relativisht të ngarkuar, ma akuzat të rënda në ka akuzat të rënda, unë di që korupcioni bëhet. Bëhet na, bëhet këj favori, meren këto lekët. Bëhet këj favori, të logaria bankare kalohen këto lekët dhe kapen këto lekët. Pas i zbër këj favori, kapen lekët. Unë me fjalë, lartë dhe poshtë, lartë dhe poshtë, dhe zoti Dumani Mosarojën, ka shuar 4 herë, i ka kërsunuar atë, ka shuar të Ismailin atje për të bërë bashkëpunëtor, që të dëshmonë të që kam dhe zotit Meta lekë. Dhe a i ka thënë, nuk i kam dhënë, e di kam faktuar në zoti Meta. Si e faktuar? Dhe një drejtusin e vetë që ka zëmë në shpitë dëreme. Një deklarat e metës nuk është fakt. Dhe në gjyqë, dosja, ajo dosja shëtuar, dhe gjërë një sekundë, ajo dosja shëtuar, dosja që zdia shëtuar, nuk është dosja pajtuar. Dhe ka dhe në dëshmija tjenë sa gjyqë. Dhe askush u ka përmëndë zotin Meta. Askush u ka përmëndur në gjykim zotin Meta. Si që janë përmëndur zoti Rama në dosje në Belgjik që është përmëndur 650 emri për lidhjet këshu me rasë. Nuk duat prapë zotin gjykim popullor, se nuk duat të kaloj politike e debatin. Po them, zotin Meta jeton në bën një jetë modeste me atë pagën që ka si ish president e kështu me radhë. Ka që ish pasuria. Pasaj të tirat janë gjykime populore. Logu, si është një e surine e timeve, por në fakt edhe deklaratat që thot avokat Cakrani që Meta është sot edhe pa një stre. Êshtë i pa stre. Dojë të ndalësha tek zonja kryemadhi, se tha e kam lëmë politikën, e la politika këta, për të bërë ndimës avokate. Për se mundet që dhe pëllë e tjetë një partijë drejtë shkrirjes, dhe së nëzirë do të më një deputet, po përveç saj, prap, a i krasimi me juristet e plepave, që ishë paka shumë tipë formë për qmimi, zonja kryemadhi du të di që gjyqtarë të dalë nga kursi plepave, që i ka ngelur sepse aty qënë 6 mujë teori dhe 6 mujë praktik, ka qënë një brez profesionistësh të cilët kanë pas në ratë parë një formim, kanë pas një shkollë lartë, kanë qënë të theluar në një fushë të caktuar, dhe morën për siper të bëjnë drejtësi tashmë këtë drejtsin e rej, me këto kodet e reja, me një mendësi më të hapur se ajo e sistemit komunist, dhe mbi gjitha për 30 e disa vite, dhe i sa u aplikua reformën drejtsi, këto gjyqtarë kanë shkruar praktikë gjyqësore, kanë shkruar vendime unifikuse. Që mos t'i marri... E qartë, e gjëmë njënë, për pjesa me madhe t'yre janë shkuar në vetim. Për për të gjithave. Për të gjithave. Kështu që mos t'i marri si ti përqmimi të keqen e jurizve të plepave. Dhe 3-4 nga ta e sot përbëjnë trupën e gjukatës lartë. E kanë majtë këtë sistem gjysor në këmë. Pa diskutim, ka pas personën caktuar që kanë si sot e deformojnë në spakun dhe gjëkëkohën që ka element akoma aty apo në këto institucion dhe reja dritsis. Pa diskutim që ka se gjithë sistem ka ato degët e kalburat vetat, por që duhet bërë këtë theks dhe duhet në nderuar dhe respektuar e i brez përkurorës dhe gjyqtarë të cilët realisht kanë bërë një punë të pa përsërishme dhe shumë profesionale. Gjithsesi, është bërë me dije që Partia e Lirisë do të ketë një protestë në datë 6 dhjetor, nga ana tjetër kryemadhi. Unë përgëzoj zotin Berisha, edhe qartë edhe në përgjigjen e saj, nuk dha një mbështetje direkte për këtë. Pra kryemadhi nuk do të jetë, por edhe Berisha mendon se nuk do të jetë mbështetje më të imë. Edhe Berisha u duk si rrotulloi pak gjuhën në lidhje me atë, po sepse nuk është normale, ne duhet të heqim, do të ikim nga kjo kultura të protestosh dhe ta anatemosh, ta bësh palë prokurorin. Me prokurorin dhe gjykatën shko bëje beteje në salën e gjyqit. E ky qëndrym ndryshe vjen pas ma revokimi ma sigurimi, prandaj vazhdoj të theksoj. Ishte një moment procedurial tërësisht ligjor, tërësisht korrekt, në zbatim kodi procedurës penale që zonën gjyqtare duhej përshëndetur, duhej lartësuar, sepse qështja Berishës e Metës e tjerë me radhë, janë qështje
le të themi janë bombë që të plasë në dorë dhe duhet kesh dhe pak guxim të shprehesh, sepse do jesh para opinionit publik, do anatemohesh, do merr sigurie bo pal e politikës, e subjekt tjerë me radhë. Kështu që në kuadër të saj unë e shoh pavend të dalësh protestosh kundër SPAK-ut dhe GKK-s, bëje luftën, bëje betejën ligjore në sallën e gjyqit. Ashtu si shton si, gjithë si deri në si do vijoj Meta në këtë proces? Do të ketë një ndryshim të masës së sigurisë? Po, kam përshtypjen që është herët. Për sa kohë jemi akoma në fazën e hetimit para prakës, është herët. Mundet që me kalimin e çështjes në gjykim edhe të ndryshojë, po me gjas qofshe i gabuar nuk ja uroj, po kam përshtypjen që Zotin Meta do e godasin këto. Do e godasin sepse ka pas realisht gjuhën më të ashpër, më anatemuese. Do ta godasin për gjuhën apo qofse, dosja është e ngarkuar, ka fakte? Jo, e di si është puna, qofse do të kuptosh sa po thellohet SPAK-u në hetime, shiko e ke njësi matëse reagimin e politikës. Thot ai prokuror, nuk jemi Republikë Prokurorësh, e shiko të më Iran një nga një gjithë me beqe, me qyrbe, me dako, me pesë dënë gjithë në radhë. Pas ju thot Rama, e lëshon se lëshon tjetër. Rama borri, dhe që shiko retorikën, sa më ashpër tjetër retorika e politikës, ndaj SPAK-u dhe GKK-s, praktikisht aty është thelluar në një hetim, është avancuar në hetime dhe kjo gjë do më i shetson. Shiko, unë kam një mendim ndryshe nga avokati. Unë mendoj që të gjitha këto ndalime, arrestime që janë bërë, qofshin dhe dënime, janë bërë kur këta nuk kanë patur më asnjë funksion publik. Madje nuk kanë qenë as deputet. Pra nuk kanë qenë as mandat deputeti nuk kanë patur. Dhe unë mendoj që duke i lëshuar Berisha Rama, deputet është? Jo, jo. Berisha, rasti Berisha është rast tjetër. Shpide ka, më bashkëpunëtori i Ramës. Ju doni, Beqja bashkëpunëtori i Ramës, ju doni, mik familje i Ramës. Kuptova, kuptova. Beqja ishte, ishte, ishte në kryetës sa SPAK. O, ti, më linë të shpjetë. Një drejtori e shumë rëndësishme. Edhe Beqir Balluku, bashkëpunëtori e Rogjës ishte, dhe Kadrias Biu, dhe Mehmet Sheu, të gjithë bashkëpunëtori e Rogjës ishte. Edhe pse e majmë vetëm rëkë persekutuar, bashkëpunëtori e Rogjës. E bravo, problemi që ndronë këtu që, edhe Rogjës i duesh ajo se drejtësia popullore vepronte dhe ne jemi të bashkëpunëtori e Rama, këto arrestime apo ndalime të këtyre i kthen në Beqja, në propagandë si Ramës mbetet. Problemi është ky. Unë po them si me mandat, si pa mandat. Avokat, më le ta shpjegoj. Unë po them këtë gjë, që Rama politika SPAK-u vepron pasi ka lëshuar politika. Unë nuk di ndonjë kryetar bashkien detyr. Nuk di ndonjë kryetar bashkë përveç se Zotit të Gjici dhe Zoti Gjici është dënuar pa prova. Edhe ai për zezë. Po jo, më falni sekond. Zoti Gjici është dënuar shpërdorim detyre. Çfarë shpërdorimi bëri Zoti Gjici detyre? Nuk bëri mirë seks në zyrë. Ça, ça, ku ishte shpërdorimi? Më fal. Prandaj them që duhet të kuptojmë, duhet ta kuptojmë që përdorin shkresat. Ore ça, ky është problemi. Ku është shpërdorimi detyrë tani? Tani do të jemi koherent dhe të jemi të vëmë çiklogjikën në punë. Të vëmë e nderoj. Po jo, ku ishte shpërdorimi detyrë? Pozicionin e të parë të qytetit më atë që bëri. Shpërdorimi ku ishte? Se shpërdorimi detyrës është funksioni publik. Përdorin shkresat në fatoletës. Tani do të themi sa gjëra, nëse ju e kaloni me të qeshur, sepse dënohen sa njerëz për të ndëshkuar për statistika për SPAK-un. Unë nuk jam dakord për këtë gjë dhe vazhdoj që mos të jem dakord. Unë mendoj që kjo strukturë nuk është e aftë, sepse jo për shkak se nuk ka ndihmësin, por për shkak të papësisë të mediokritetit të prokurorëve që përbëjnë ato strukturë dhe kapje politike të shumë prokurorëve që janë atje. Prandaj them që nga Zoti Dumani dhe po ta dëgjosh publik, është kushtet e mediokritetit në të artikulimit publik. Tani prokuror dëgjo Kalezet, dëgjo Gratierin Itali, jep leksion e universiteti, të jep të shpjegon dhe ligjin, edhe kështu me radhe tjera e tjera. Tani këta edhe në folje publike, nuk të lënë, ju më thoni mua sondazhe, qa sondazhe kanë këta? Kush i voton këta një? Qa sondazhe shë mund të kenë këta? Avokat, këta nuk duhet të flasin në publik, si shë u bërë sondazhe. Berisha është i lirë, nuk ka sot një masë sigurie ndajti, me gjithë të SPAK shpreu pak najsi, ka bërë ankim, çfarë pritet të ndodhë? Do të ketë një masë tjetër sigurie për zotin Berisha? Shiko, ka një akuzë zyrtare ndaj tij. Dafina, dëgjoj një sekond. Pra nuk po them rikthimin në arrest të tij, do të ketë një masë sigurie si mendoni. Unë nuk jam reaksionar në gjykim. Po them, të hetohet kushdo. Po masa e sigurimit ndaj personave që kanë veshje imunitare ku kushtetuta, konventa, kushdo me radhë, i ka dhënë një status të veçantë dhe ti do ta trajtosh si qytetar të zakonshëm, nuk jam dakord. Detyrimi i paraqitjes u cilësuar nga personali është ky problemi. Ta bëj pyetje, ta bëj pyetje pse me zonjën Kryemadhi, pse persekutohet zonja Kryemadhi, se njëjtë me pozitat e